Dhe shirat e ditëve të fundit kanë sjell edhe njëherë në vëmendje rrezikun e madh përmbytjeve në zonën e Shkodrës, madje teksa disa zona janë ende në pushtetin e ujit prej javës tashmë. Rreziku është për një situatë edhe më të rëndë. Do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin tonë në Shkodër, Gjon Gjeka, për të mësuar të rejat më të fundit që vinë nga situata e përmbytjeve dhe ajo e rreshjeve. Gjon, së pari, si paraqitet situata teksa flasim? Ka rënë shumë shi gjatë këtyre orëve që nga raportimi ynë i fundit atje? Gjatë gjithë ditës ka patur rreshje të shumta shiut, përveç se diku tek 2-3 orë që kanë pushuar disi, përveç fshatit Obot që e kemi raportuar që prej ditësh është izoluar për shkak se rruga që të çon në Obot ka prezencë ujit diku tek 1 metër 20 cm në rrugë. Edhe një fshat tjetër është izoluar gjatë ditës së sotme, bëhet fjalë për fshatin për lagjen Goricë në afërsi të Moriçanit, në kufi me malin e zi, rruga të cilit është e pakalueshme për mjetet normale, pra përveç atyre të ushtrisë dhe varkave të cilat të bëjnë transportin e banorve në atë zonë. Gjithashtu dhe rruga tjetër në Mushan, që lidh me Dajqin, është e bllokuar pasi ka një prezencë uji edhe në ky segment rrugor. Gjithashtu uji është afruar ndjeshëm edhe lagjeve periferike të qytetit në zonën e Livadeve, në zonën perëndimore, pra të në afërsi të liçenit të Shkodrës, për shkak të prurjeve të shumta që ka mbledhur liçeni i Shkodrës dhe fryrja e tij te kapacitetit. Prurjet vazhdojnë të jenë me shumë të larta, sidomos nga lumi Drin, i cili derdhet në lumin Buna dhe më pas bën dhe ngritjen e nivelit në sipërfaqet të tëra, sidomos në njësitë administrative Ana Amalit dhe Dajqi Bregut Bunës, ku rezultojnë mbi 3500 hektar sipërfaqe e përmbytur. Ndërkohë, Gjon, ka patur probleme sa i takon furnizimit me energji në zonat e përmbytura apo edhe në furnizimin me ujë të pishëm? Ka probleme me furnizimin me energji elektrike, pasi në disa segmente është i rrezikshëm dhe lidhja e energjisë, pra është bërë shputja për shkak sepse ka prezencë lagështire dhe disa shtylla për cilëset e energjisë elektrike janë të amortizuara, po ashtu prej ditësh vazhdon të jetë jashtë funksionit ujësjellësi oblika 1, që bën furnizimin e disa fshatrave me ujë të pishëm, dhe po merren masa, janë marrë masa për furnizimin në mënyrë alternative, pra duke e dërguar çdo ditë një autobot të ndërmarrjes ujësjellësit, po ashtu dhe ushtria bën shpërndarjen her pas here të ujit të ambalazhuar të ofruar nga kompani private. Por emergjenca më e madhe është dhe emergjenca shëndetësore, siç ka qenë rasti i një fëmije 5 vjeçar që ka patur probleme të theksuara shëndetësore dhe është dashur ndërhyrja vetëm mëngjesin e sotëm me varkë, pasi varkat dhe mjetet e ushtrisë e kanë të ndaluar që të qarkullojnë gjatë natës për shkak sepse nuk shifen indikacionet e rrugës që të çon në fshatin Obot dhe është tepër e rrezikshme. Ka dashur ndërhyrja e motovarkave për ta nxjerrë deri tek rruga nacionale që lidh Shkodrën me Muriçanin, aty ku e ka marr autoambulanca për ta dërguar në spital. Kemi marr informacione që fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën, pra ndërhyrja ka qenë fatlume për voglushen. Ndërkohë që ka dhe një emergjencë të theksuar që për mungesë të ushqimeve për gjën e gjallë. Dhe diçka të fundit, Gjon, me qënë se edhe prurjet mbeten të larta, a ka rrezik që të hapen portat e hidrocentraleve që janë atë zonë, si që është për shembull Vau i Dejës? Në fakt, është, po bëhet një shkarkim i kontroluar nga një port. Kemi informacione se bëhet shkarkimi tek dikun tek 500 metër kub për sekond. Është një shkarkim i detyrueshëm për ta, pasi si hidrocentrali i Vau i Dejës, po ashtu dhe i Komanit, nuk kanë kapacitete ujmbledhëse të madhe, pasi çdo gjë varet tek hidrocentrali i Fierzës, ai bën rregullatorin e gjithë hidrocentraleve të tjera, përveç se po ka shkarkime në pjesën e prodhimit, që po prodhohet nga të tre hidrocentralit, prodhohet me kapacitet të plot, bëhet dhe një
një shkarkim tjetër që është i detyrueshëm për ta, pasi niveli i rritjes në hidrocentrale është në kufit e maksimales aty ku nuk mund ta mbajnë dhe ato duhet bëjnë shkarkime me domos për të mos krijuar ndonjë problem që do të shkaktonte një tragedi. Mirë, faleminderit, ishte në këtë raportim për situatën më të fundit në Shkodër, kolegu Gjon Gjeka.